problemë. Unë që të jemi Finland. O Elvis, a di si jeti Elvis në këtë moment? Ti e si ajo rinia që mbushte sallatë e gjyqit në vitet 70-80 dhe duart rokiste. Këtë po bëndi, këtë rol po bën sot. Unë kam lind. Skan salla gjyqit. Unë kam lind 85-ën. Ju ndoshta keni gelin. Su këto ti urdhërojnë ty këto gjëra po rinë. Ndoshta ju keni gelin 70-ën dhe i dini mirë këto protesta deri. Po i di shumë mirë, nuk kam marr pjesë, kam hyrë se isha fëmijë atëherë. Po i di se kam lexuar dhe di që lexuar dhe i di shumë mirë. Kam 85-ën, jam shumë i vogël. Siç janë bër atëherë salla gjyqesh, njëjtën gjë bën ti sot në studio televizive. Po unë me sa duket, unë me sa duket tash për mua Zoti Berisha duhet të lehtohet i lirë. Nuk intereson fare publiku kjo, ky debat me Lëshën. Tre argumente. Zoti Gjata, po. Tre argumente. E para, se diskutut pak para Ben Ahmetit dhe harrojmë një gjë. Se spaku nuk i vuri si mas ndërpres. S'po ndërpres, unë s'po ndërpres. S'fola fare. Po sa do mund të ndërpresë, dua të mbetemi tek Berisha te çështja. Po aty, pse spaku Ben Ahmetit nuk i mbajti pasaportën si Berishës? Pa leje parlamenti? Pastaj shkon dhe t'i kërkon të arrestin. Ose e dyta. Kërkoj mas më të ashpër zotëri. Prit më zotëri. Prit. A i la target, i la pusë të kuqe. I la nëmri le kam për spaku, ti tha. I shkenë prapanisë në spaku, ti tha. Ja ku shë mund, dhe jam miliarder, dhe hajtë më kap. Ha? Pse nuk i mbajti pasaportën si Sali Berishës, pa leje parlamenti, pa shkojnë parlament me marr leje që i këti... Disa e kanë argumentuar këtë që me që ndodhi ma, metajnë ti para prije... Ose e dyta, njësoj si a metajnë, që të për përshonë mi bëndë të marrë. Të lutë e qemi. E dyta, njësoj si për a metajnë, që kote për Berishës me thoshtë, du ma sigurimi, vetë që a dushti pastaj, du ma si du leje, na lehen, të gjithë të kishim thonë, do kishim ilgojen, pasta e heq pasaportën, a qa bën, është që është spakut me... Pra të kishtë kaluar nga parlamentë, okej. Okay, po njërën, o tjetërën të kishtë bërë. Po me këtë, shkoj kërkoj ma e la me ikë, këti tjetërit, direkt ja ndaloj. Argumenti parë. Të dytin pastaj që se ne po diskutojmë këtu, ne po diskutojmë për shkelje kushtetuese. Dhe gjithmonë godasim këtë që mbrohet, këtë më të dobtin, këtë opozitën, të flasim. Ky bëri këtë, ky mblodhi atë. Dëgjoni, Nuk është qështja sa veta mbledh atje. Sepse duhet ju shqetësoj shumë më tepër numri pak të njerëzve se numri shumë. Numri pak të njerëzve të regon diktatorë. Ne vëna shqetësoj, po a ju shqetësoj juve? Jo, ju shqetësoj, sepse ungrit, gjithë fillim ungrit ajo që sa ishin, mungot e këj, mungot e aj, ikim nga thelbi. Jo, mërë, jo, shqetësu se është që është numri pakët. Shqetësu se është ata që kishin dalë dritarë dhe fotografonin administrat që s'ka lidhje, nuk e ka në përshkrimin e punës. Ajo mund tjetë daktilografi se do me rujtë vendin e punën, dhe fotografo kush është atje. Kjo ishte shumë shqetësuese. Këtë duhet ju shqetësoj. Tjetër, polëm për atë që spaku, më falë, spaku, po u merë ka arrestuar, ka nxjerë urdhër arresti për Ameta, e lamët, e s'pe i këthejemi prapë, ka arrestuar ministra 15 veta e gjitha këto. Kjo është loja politike që bëmë në spakë dhe loja më ndyrë, më e poshtër që e kemi parashikuar që në 2017 kur hashim edhe me Iliazaj në premisione televizive për këtë qështë. Mund të bëjnë për të minut. Pa bëjnë të bashkë për së dim tani. Pra, kjo është loja më e poshtër. Ta mbajmë në nivel koke, lësë i e, e, si kishtë emi në i Blako, Blako, sekretar përgjishëm, e në punës është bashkije, o shkojmë më lartë. Po ku e di që do shkojmë më lartë? Po ku e di, ku e di? Ku e di që do shkojmë më lartë? E do, pritani. Në jenë regu, tu do jenë. Merë leje kur bën pytje, se është fyse për drejtusin e emisioni kur bën pytje pa marë leje. Jo, s'kam dhe vojnë për leje tani se debat është kërë. Atere, edhe, pra, ta mbajmë në këtë nivel, ta mbajmë në këtë nivel të ullet, nivel të dytë administrativ, deri ish ministra, sa pa në gjithë vëzkoj ministri të aratisur, po kur të vëzkojmë të Erjo Velia të Edirama, që tërë të 15 zëtë veta, pas kanë qenë kashtë të zotë, sa kanë vjedhur 300 milion euro, jo vetëm zotë me i vjedhë, po ja pas kanë hedhë dhe Ramës e Velisë. Po mi ajo firma që ka vënë Rama kur ministra i thoshte më së vërë? Po ai urdhin që ka dhënë Erjo Velia në emër të gjithë qarkut, pse nuk i bën spaku këto? Kjo është dy standardizimi. Erla, mund të them diçka? E thatë kjo zoti Gjata, po. Duhet të them diçka. Vura re një gjë që gjithë diskutimi i Iliazaj po kritikonte shumë avokatët. Jo, si kritikova fare. Po më the duhet kishin bër këtë. Jo, nuk pam që të paraqisin ndonjë provë duke dhe nuk i kritikova fare. Iliazaj, the një laf, ata si po vepron spak politikisht. Nëse citoj gabim, the janë disa shkelje procedurale, po janë të parënësishme, nuk thash të parënësishme, nuk janë politike, nuk janë që si thash, që ka përndjekje politike. Është procesi pa rregull ligjor, o Iliazaj. Avoketri thash, në gjykimin tim modest, duhet të fokusoheshin. Pas ke filluar punë te Komisioni Etikës në dhomën kombëtare të avokatisë, ata gjykojnë avokatët. Edhe njëherë. Unë tani institucionet parlamentare i njoh shumë mirë. Edhe di ç'është, dhe imuniteti. Po jemi sipas mënyrës tënde.
njoftimas sipas interesit. Shumë të mirë, jo sipas interesit. Tani ideja është ku. Unë thash këtë gjë, që për mua avokatrit duhet të fokusoheshin dhe nuk mu duket tillë qofshë më shumë tek faktet e përndjekja politike, se i ti je jurist dhe e di shumë mirë që aty në Këshillën e Mandateve avokatrit duhet të vërtetojnë që këtu ka një përndjekje politike. Është kështu apo jo? Jam gabim për këtë? Jo, mor zotri, a, jo. A duhet të vërtetojnë këtë gjë avokatrit? Po, kjo është, po kjo është vërtetu se disi, ka tre mujë që duhet të vërtetojnë të doni. Tani, çështja është erla dhe e mbyllë pastaj për çështjen e SPAK. Gjithë diskutimi ime dhe mbështetja që unë jap në për studije SPAK-ut dhe dyshimi që mendoni se ose jam përshim, sigurisht që unë kam dyshimet e mia mbi aktivitetin e SPAK-ut. Por ama, cili është qëllimi? Në qoftë se unë dua që ky institucion, i cili është mbështetur fort dhe javë pas jave vinë deklarate theksuese edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të BE-s, që është investim ndërkombëtar në Shqipëri, unë mendoj që detyra jon është ta mbështesim dhe jo ta dekurajojmë të fillim. Nëse ka një mënyrë që SPAK-u të ketë kurajën të shkojë të nivelet larta, deri dhe të kryeministri, rruga e vetme është mbështetja për SPAK-u. Në qoftë se ne sillemi kështu, që ai është i kapur, është i korruptuar, është organizat kriminale, më vjen keq, u që po e them, po jam i bindur që kjo retorik vetëm e ndihmon Edi Ramën. Po, kjo vetëm e ndihmon. Një sekond, se ka diçka. Pikërisht jaza i faktet, klasa politike shqiptare, klasa politike shqiptare. Mbi intervista poshtë përpjet ku e ke spakun, ata qefo që rrata ata. Klasa politike shqiptare. Klasa politike shqiptare. E mbyllë. Klasa